Ja është fjerën e, kush e lepë e marën e? I ka digital të drejta. Dhe gjohëm, bledja, jemi e regullë. Digital të shmajnë. Çoftë kanë atmosferën, sikur thjesht. Kanë ndodhur me katër skuadra, sikur ishte ndodhur njëherë. E fund me plerë të shumë fish. Për mua ai më i vështirë, më i bukur, sepse ta thash, ishin deri në fund, deri tani në fund, vetë ne luftuam deri në fund. Katër skuadra meritojnë për mua. Biletë do të thotë Vllaznia, për mua është kampion moral. Ne jemi kampion për Vllaznia kampion moral. Ka bëj një kampionat shumë burgjës, që s'na e s'na i pisa s'njërë. Duhet i bëndërë dhe shumë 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 shumë. Prezident, të jenë bitë të kala që investon të Kehuda, ka një dedikim të veçanë këtë titull për ju? Dhe dedikoj gjithë Dursakve, tifozave, gazetarve, opinionit në barë Dursak. Dhe dedikoj gjithë të tim, sepse më skaj vjetësh e qëva një trofe. Një kjo është shumë e rëndësishme, megjithatë, kjo është e veçantë. Pasur një fest që gjithmonë ju njohin si një person i qetë që qëndron pranë skuadrës, por në lartë shpërthyer nga gëzimi. Dhe sigurisht prestua atë sot. Ka pasur emocione, bile un gëzova se mendova se isha që dal kampion aty, se dia fraqë që ikun para, dia 4 gola para, kështu që prandaj për atë, bile u bë pishman. Sot je shumë. Është vërtet edhe më kujtohet ajo ditë që kam marrë dhe me lutat ndeshje me Durrësin që u shpall kampion. Ishte mushkë të qendra me portokallarë, në kanë bëjë një pritje speciale. Koincidencë, mas i 27 vjeqës të thehem këtë stadium, të fitojmë kampionatin, knatësia ma ma dhe jetës. Kur përshqës një kampionat, si do mos në javë në fundit me Partizanin, një komend shkurë të pra të rrëdeshin? Zoti thotë shkon haku të i zoti. Kështu që unë menoj që e kemi meritu, sepse në neshe direkte, pa më varsisë e Partizanin fitoja ditë, në të treja neshe dhe tjera ne kemi dominu, kemi humbë dhe penalti, kemi kënë me superior. E vetëmja që mund të ishte kampion sot, mund të ishte Vllaznia, që ka bërë një kampionat jashtë zakonqëm, por ne ishim më cinik, e dishim më përpara si që kërkoshim, i dishim forcët e ekipit tonë, dhe ashtë merite tonë djemëve kjo që kanë bërë. Do shta shumë erë, sot kini drejtë të festoni, po shumë shpet vjen Championsi dhe kini punë për para. Në i mërkatë në i gjë? Te shkuat telefon të mëllë një javë, pushime, masmeni e era futbol. Siguri që është një privilegjë malë që të fitoj titullë kampion me qytetin e Lindjes. Unë kam thënë që jam rritë me qytetin e të Udhës, kam qenë 8 vjeqë dhe kam pas dhe këtë gjithë ndeshe të Udhës, kur ka fituar titullën për e të fundit dhe normalisht kjo është nga dëshirat më të malët një fëmije kur rritet me futbol. Shqyrë Zotit, kjo bëhe mundur pas shumë pritje, për shpresoj që mos tjeti fundit, tjetë fillimi një cikli. Me thënë drejtën, në objektiva tona i kemi shfaqë në fillim sezonit, kemi thënë që jemi pretendent për titull, pavarësi se ato dy fazat e para Vllaznia u shkëput goxha, por që pas asaj humbi me Vllaznin fazën e dytë, kemi rekuperuar goxha pikë dhe normalisht ajo ndeshje me Vllaznin që fituam këtu, dhe që bëm atë rokatën ishte kthesa dhe normalisht aty edhe besimi u rrit edhe më shumë. Jam shumë i lumtur. Kam luajtur me shumë ekipe, jam shpallur kampion me Dinamon, me Skënderbeun, po ky titull është shumë i veçantë pasi fitoj titullin kampion pasi 7 vitesh me qytetin tim, aty ku jam rrit, aty ku kam dhënë gjithçka për ekipin tim të zemrës dhe jam shumë i lumtur dhe këtë titull kampion du të falenderoj familjen time, babajnë tim që ka gati një vit që ka ndruar jetë, a i besështë më shefë atje lartë, që që jam shumë i lumëtër, edhe gjithë titu i shkom për atë edhe për gjithë familjen time. Normal ishe gjithë kampionati ishte shumë i vështirë, deri në neshën e fundit nga kampionatet më të mira, një garë shumë e fortë, kështu që në fund fare fitoi ekipi më i mirë. Normal, ne luajmë futboll për ta fituar atë ndeshje, Partizani tregoi më kujdes për një gabim tonin, fitoi ndeshjen asgjë, neve nuk ulëm ritmin ton, besuam deri në ditën e fundit dhe arritëm qëllimin.